Banorët e fshatit Dobrosh të komunës së Arcës prej sot do të mund të përdorin për pije ujin e çezmave. Në këtë vendbanim me fondet të Byros për Zhvillim të Barabartë është ndërtuar stacioni filtrues, i cili banorëve të këtij fshati do i ofrojë ujë të pastër për pije. Se përket ujit për pije, në vendbanimin Dobrosh, uji për pije ka qenë ndaluar nga kontrolli që është bërë. Uji vetëm për kushte higjienike, ndërsa uji për pije nuk kam pasur banorët e këtij vendbanimi. Me përdorimin e kaptazhës neve që do të bëjmë sot dhe lëshimin e ujit në përdorim që do të qarkullojë nëpërmjet kaptazhës, uji për pije do të jetë i përdorshëm. Ministri i Pushtetit Lokal Nevzat Bejta tha se investime të këtilla do të ketë edhe në të ardhmen me qëllim të zhvillimit të barabartë të regioneve. Na në këtë formë do të vazhdojmë të punojmë edhe në të ardhmen dhe na si ministri në buxhetin e vitit 2012 do të insistojmë që 1% nga bruto e prodhimit t'u ndahet e regioneve dhe kështu na do të kemi një zhvillim të barabartë të gjithëve regione në nivelin republikan, edhe do japim mundësi të gjithëve kryetarëve në për regione që ato të realizojnë projektet e tyre. Ky projekt ka filluar të ndërtohet që në vitin 2008 dhe ka kushtuar afër 35.000 euro.